Abstenim? Sa? 13 pro, 74 kundër, abstenim nuk ka. Kërkesa nuk miratohet. Ndërkohë, para se të kalojmë te pika e tretë, zoti Sali Berisha ka kërkuar fjalën për procedurë. Të dashur qytetarë dhe qytetare, Edi Rama me vasalët e tij në këtë Parlament bëjnë gjithçka që ta nxjerrë Parlamentin jashtë kohe, që t'i imponojë Parlamentit një agjendë, e cila nuk ka asgjë të përbashkët me interesat tuaja. Sot dy janë çështjet më themelore që interesojnë qytetarët shqiptarë: nafta dhe integrimi europian. Integrimin europian ju e mbyllët, dërgoni poshtë e përpjetë të deleguar të diskredituar, të cilët jo që nuk ju zgjidhin ju punë, po përkundrazi, neverisin të gjithë ata që i takojnë. E bazoni në telefonata hektike të një njeriu që uroj që të mos i marr më në telefon, që i kap dhe nuk i lëshon në telefon. Por ky nuk është procesi i integrimit. Procesi i integrimit është për momentin heqja menjëherë e imunitetit të “lubi” Ballukut dhe dërgimi i saj atje ku kërkon SPAK-u. Është paraqitja para SKAP-it e Linda Ramës, arkitektes së vërtetë të kopshtit privat të Edi Ramës. Ju mund të gjeni prokuror që fsheh dokumente dhe përjashton Lindën. Po, por problemi është se dosja është në gjithë Europën. Dosja e AKSHI-t dhe e “lubisë” janë dosje europiane dhe botërore. Ju mund të hiqni kë të doni, të vini cilin të doni, po dosjet janë aty. Ju e morët vesh çfarë deklaroi Komisionerja dje. Përgëzoj Malin e Zi që filloi hartimin e traktatit dhe vazhdoi me një frazë pa cituar Shqipërinë: lufta kundër korrupsionit dhe shteti ligjor, vetëkuptohej Shqipëria, mbeten themele të këtij procesi. Ndaj dhe nuk ke ndërmend, por të paktën ne u themi shqiptarëve se Parlamenti është jashtë problematikës suaj. Po nafta, 150 lekë shitet në Maqedoni, sepse Maqedonia mori masa të tjera pas rritjes së çmimit. Dhe kjo shitet për të gjithë qytetarët, për fermerët shitet shumë më lirë. Përfundoni, ju lutem! E keni shtruar në një ndëshkim për shqiptarët. A mundet Parlamenti të kapërcejë këtë çështje? Mos harroni një gjë, se qëndrimet që mbajmë ju bëjnë fajtorë. Jeni krim në vazhdim, jeni krim në bashkëpunim. Po, po, ju garantoj unë ju, sepse nesër Edi Rama paditet si mashtrues publik. Faleminderit, zoti Berisha! Ka mbaruar koha. Zoti Berisha, ka mbaruar koha dhe, ju lutem, respektoni procedurën. Kjo nuk ishte fjalë për procedurë. Sot sigurisht e keni drejtësinë në dorë, por nesër s'do ta keni. Nesër drejtësia do të kërkojë kudo që shkoni dhe kudo që futeni. Zoti Berisha, ju lutem! Ju lutem, ka mbaruar koha! Ju lutem, na lejoni të vijojmë seancën! E hapa, më tepër sesa e lejonte koha. Zoti Saimir Korreshi, procedurë, ju lutem! Për gjithë jetën. Ju lutem, zoti Berisha! Zoti Berisha, respektoni kolegët e tjerë që kanë fjalën. Fjala është për zotin Saimir Korreshi. I nderuar zoti Kryetar, me nder jush, kam bërë dhe unë një kërkesë për interpelancë me shoqen ministre Punëve të Shëndetit. Tani janë kategorizuar këtu deputetët, ne fshatarëve nuk na vjen radha. Kujtohet para 90-ës, në ato vitet e qoftë largut, kur mbaja radhën për vajguri, sa herë që më vinte mua radha, s'kishte vajguri, mbaronte. Edhe kjo pjesa.